Përshëndetje në Shqipëri, këtu nga Mitrovica, nga Kosova. Mirë se ju gjej. Faleminderit, kënaqësi. Përpara se të flasim për rezolutën e Srebrenicës, doja dy pyesja në fakt për protestën e paralajmëruar nga ana e serbëve në Jarinj, por jo vetëm, edhe në dy pika të tjera kufitare. Sipas raportimeve që mbrëmjen e djeshme në çdo ndërtesë të komunitetit serb në veri të Kosovës valviten flamujt e këtij shteti. Në gjykimin tënd, çfarë do të ndodhë ditën e nesërme? Do të jetë vetëm një protestë disa orëshe apo do të vijohet ashtu siç kemi parë më parë me blokada, kamionësh, thas me rërë të tjera si këto? Po, qartë. Sa për blokada dhe kamion ose mjete të tyre motorike në Republikën e Kosovës ose në brendësi të saj, shansat për me u bë, ato janë të barabarta me zero. E dini se për faktin sepse janë të konfiskuara tashmë nga organet kompetente të Republikës e Kosovës, ku këtë mukta kamion ose mjete motorike kanë qenë të shfrytzuara, dhe me thonë edhe më përpara gjatë vitit 2022, por që nuk janë më. Kurse sa i përket aspektit jashtëm, pra në Merdare, në Jarinj, ose në Bërnjak, ato do të ndodhin gjithmonë si pas vendimit tim, si kurse herat e kaluara, do të defilojnë aty për 4-5 orë dhe asë më shumë, por edhe asë më pak. Sepse këto defilime i kem parë edhe dje, në Serbi atje, por i kem parë këtu edhe në Mitrovicë, por shkakun nuk mund të adinim se a janë në ndonjë fesëm, a është në ndonjë darsëm, por ajo që ka intereson Republikës e Kosovës nuk ka pas asë më të voglin incident, duke pas parasysh që policia e Kosovës dhe shteti Kosovës e ka shtri sovranitetin në gjdo të cept të Republikës e Kosovës.